Se nuk u futën në shkollë? Se s'kisha marrë librat. Kisha 37.5 temperaturën. Dhe çfarë të thanë? Që të kontaktoj me mjekun. Ti si ndihesh nga ana shëndetësore? Shumë mirë. Si mendon që mund ta kisha kaq temperaturën? Po, se di. Ndoshta nga lëvizja e ardha deri në shkollë. Ndoshta nga nxitimi pak. Më në fotografi se kisha temperaturë 37.6. Aha, dhe çfarë të thanë? Më thanë që duhet të shkoj në shtëpi, të komunikoj me mjekun e familjes, të marr paracetamol, të ndjek këshillat që më dha që mjerë dhe mjeku i familjes dhe të rikthehem nëse në shkollë, nëse s'kam asnjë problem. Ti si ndihesh nga kjo që nuk mund të sot futesh në mësim? Nuk ndihem ndaj shkesë sepse mund të vazhdoj mësimin online, konsultimet janë online, ushtrimet na japin në Google Classroom. Punoj vetë, për çdo pyetje pyesi mësuesit, që nuk është problem dashi. Ti mendon se ke pasur ndonjë simptom se mund ta kesh edhe nga nxitimi për shkak të kësaj? Po, ndonjë simptom, për shembull marrja e frymës nuk më ka ndodhur asnjëherë gjatë karantinimit, kështu që nuk besoj se. Si qen? Po. Faleminderit. Mirpafshim.